Flamuri olimpik me 5 rath ka u dëtuar nga Londra dhe më pas ka mbritur në Rio de Janeiro të Brazilit, ku dhe do të mbahen lojrat olimpike verore në vitin 2016. Prefekti këti qyteti Eduardo Pais e ka valvitur flamurin me 5 rath, sa po e arriti me aeroplan nga krye qyteti britanik, ku të dielën përfunduan lojrat olimpike Londër 2012. Kjo e fundit është konsideruar gjerësisht si një sukses gjigant organizativ, dhe një nga lojrat më spektakolare që kanë ndodhur ndër vite. Tashmë pritet që flamuri olimpik të arrijë në kryeqytetin Brazilia me një ceremoni ku do të marrë pjesë edhe presidentja e Brazilit Dilma Rousseff. Ndërkohë mbritja e flamurit do të thotë edhe fillimi i punimeve për përgatitjen e lojrave olimpike Brazil 2016. Autoritetet ndërkombëtare të lojrave olimpike deri tani kanë lëshuar kritika të forta ndaj Brazilit për vonesat e përgatitjeve si dhe për tejkalim të kostove. Në lojrat olimpike Londër 2012, Brazili fitoi një numër rekord medaljesh 3 ari, 5 argjendi dhe 9 bronzi, duke u renditur në mesin e 22 vendeve konkurruese. Për vitin 2016, zyrtarët brazilian thënë se vendi do të synojë të renditet në 10 shën e parë.